Me media në ndjekim. Jemi gati. Mirë se erdhët atëherë. Siç ju kemi njoftuar edhe më parë, sot kam depozituar në gjykatën kushtetuese kërkesën për shfuqizimin e vendimit numër 377 të datës 8 maj të Këshillit të Ministrave për kalimin pronësi të Bashkisë Tiranë të pasurisë me emërtimin Teatri Kombëtar si të papajtueshëm me kushtetutën. Është një detyrim kushtetues i Presidentit të Republikës që brenda kompetencave të tij të garantojë mbrojtjen e parimeve themelore që populli shqiptar i ka vendosur me referendum që prej vitit 1998. Për fat të keq, Këshilli i Ministrave në këtë vendim që në pikën 1 të tij shpreh vullnetin se me kalimin në pronësi të Bashkisë Tiranë të Teatrit Kombëtar, kjo bashki duhet të vijojë procedurat për shëmbjen e godinave të teatrit dhe ndërtimin e godinave të reja. Përmes këtij akti, shqiptarët kudo janë, sot rrezikohen të humbasin një pasuri publike me interes të lartë kombëtar. Me prishjen e tij, trashëgimia kulturore dhe identiteti kombëtar që mishërohet në këto godina synohen të zhduken dhe memoria jonë e përbashkët kolektive të humbas. Ky vendim i Këshillit të Ministrave vazhdon të bartë qëllimin antikushtetues për cënimin e pasurive pronë publike që janë të lidhura ngushtësisht me trashëgiminë kulturore, kombëtare dhe identitetin kombëtar. Pra, është e qartë se përmes tokëfjalëshit në pikën 1 të këtij vendimi, ku citohet me qëllim ndërtimin e një godine bashkohore dhe me standarde të teatrit të kombëtar, shoqëruar kjo dhe me tokëfjalëshin në pikën 2 se Bashkisë Tiranë i ndalohet të ndryshojë destinacionin e pasurisë përcaktuar në pikën 1 të këtij vendimi, qëllimi për shkatrimin e godinave aktuale të kompleksit të teatrit kombëtar është vendosur dhe urdhëruar në mënyrë të detyruar nga Këshilli i Ministrave, ndërkohë që kryetari i Bashkisë Tiranë dhe Këshilli bashkiak mbetet vetëm që ta vendosin në ekzekutim këtë vullnet politik të qeverisë dhe kryeministrit. Në thelb, edhe ky akt i Këshillit të Ministrave, edhe pse referuar formës dhe procedurës së përzgjedhur mbulohet në argumentin e një vendimi rutinë të kalimit të së drejtës së pronësisë të pasurisë publike nga pushteti qendror tek pushteti vendor, në thelb përmban të njëjtën problematik kushtetuese dhe të njëjtin rrezik sikundër edhe ligji special që aktualisht është në shqyrtim nga gjykata kushtetuese. Të dy këto akte, si ligji, ashtu dhe ky vendim i Këshillit të Ministrave, shprehin qartë të njëjtin qëllim politik, prishjen e godinave ekzistuese të teatrit kombëtar, gjë e cila do të përbënte një shkelje shumë të rëndë parimeve kushtetuese që lidhen me identitetin dhe trashëgiminë tonë kombëtare, vlera këto të mbrojtura nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë dhe aktet ndërkombëtare ku Republika e Shqipërisë ka aderuar apo i ka ratifikuar. Prandaj, këto akte duhen shfuqizuar nga gjykata kushtetuese, e cila duhet vendosë sa më shpejt edhe për pezullimin e ekzekutimit të tyre. Në datën 9 maj, kam bërë publike dy deklarata për shtyp duke kërkuar reflektim nga institucionet e Këshillit të Ministrave dhe Bashkisë Tiranë, të cilat janë dhe palë në procesin e hapur tashmë në gjykatën kushtetuese. Qëndrova në pritje të reflektimit të institucioneve përkatëse dhe kam ndjekur reagimet publike qoftë kryetarit të Këshillit të Ministrave, ashtu edhe të kryetarit të Bashkisë Tiranë. Këto dy autoritete përgjatë kësaj jave kanë reaguar publikisht duke shfaqur hapur se qëllimi i tyre politik dhe unifikuar është i qartë, se nuk tërhiqen nga vullneti për shëmbjen e godinave të kompleksit ekzistues të teatrit kombëtar dhe ndërtimit të një godine të re në truallin e tij. Këto deklarata përveç se vinë në kundërshtim me parimet kushtetuese mbi të cilat duhet të funksionojë një shtet i së drejtës, për kryetarin e bashkisë ka përzejnë edhe kufit e lejuar nga ligji për vetë qeverisjen vendore, që përcakton se bashkit janë përgjese për zhvillimin, mbrojtjen dhe promovimin e vlerave të trashëgimisë kulturore me interes vendor, si dhe administrimin e objekteve që lidhen me ushtrimin e këtyre funksioneve. Duke qenë se pasuria që kalon në pronësi të Bashkisë Tiranë
ka emërtimin teatri kombëtar dhe është në këtë mënyrë një objekt që lidhet me interesin e përgjithshëm kombëtar dhe jo me vlera thjesht të trashëgimisë kulturore me interes vendor, Bashkia e Tiranës nuk mundet të ketë në pronësi dhe aq më tepër të shprehet për çështjet që ka përzejnë kufit e kompetencës dhe juridiksionit vendor që i përkasin sipas ligjit. Juridiksioni i Bashkisë Tiranë për të vendosur për teatrin kombëtar është i kufizuar. Për një pasuri të tillë publike, pronësia duhet të qëndrojë vetëm në emër të Republikës së Shqipërisë. Kjo kërkesë e re me objekt shfuqizimin si antikushtetues të vendimit të Qeverisë së Ministrave, që u depozitua sot për shqyrtim përpara gjykatës kushtetuese, shpreh edhe njëherë vullnetin e palëkundur të kreut të shtetit si përfaqësues i unitetit të popullit, se edhe kërkesa dhe çështja e ngritur nga Presidenti i Republikës me kërkesën e datës 24 korrik 2019 për shfuqizimin si antikushtetues të ligjit në mbështetje të nenit 51 të ligjit 85-77 do duhet të vijoj të shqyrtohet pasi të dy këto akte të kundërshtuara, pavarësisht nga organi që i kanë nxjerrë, apo vijueshmëria e zbatimit të qëllimit të tyre, janë akte që ndikojnë në ekzistencën e kompleksit të godinave ekzistuese të teatrit kombëtar, që paraqet një interes të lartë publik dhe shtetëror, të lidhur drejt për drejt me respektimin veç të tjerave të parimeve themelore kushtetuese. E drejta për të vendosur mbi ekzistencën e objekteve dhe pasurisë son materiale dhe jo materiale që lidhen drejt për drejt me trashëgimin dhe identitetin ton kulturor kombëtar nuk i takon vetëm një qeverie apo një bashkie. Sovraniteti për çështje të tilla duhet t'u takojë të gjithë qytetarëve. Dhe përderisa ky unitet mishërohet në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, në parimet themelore të parashikuara prej saj, atëherë i takon vetëm gjykatës kushtetuese për të shprehur përfundimisht mbi këtë çështje dhe asnjë institucioni tjetër. Gjykata kushtetuese është i vetmi institucion që ka për detyrë të shprehet mbi pajtueshmërinë e akteve normative të organeve qendrore dhe vendore me kushtetutën dhe me marrëveshjet ndërkombëtare posaçërisht sipas nenit 131 të kushtetutës. Kompleksi godinave të teatrit kombëtar ka një status të veçantë, pasi neni 3 të ligjit 87-43, për shkak se është një kompleks godinash i përdorur historikisht që prej ndërtimit me qëllime kulturore dhe sociale. Ai kompleks godinash për shkak të interesit dhe trashëgimisë që përmban nuk është çështje vlerësimi më vetëm i një qeverie apo i bashkie, por është çështje e ndjesie publike të gjithë pranuar për vlerat artistike dhe kulturore që bartë. Ky kompleks godinash është i pasuri e paluajtshme publike, që ka status dhe regjim juridik të ndryshëm nga pasuritë e paluajtshme shtetërore. Vendimi i Këshillit të Ministrave për kalimin e pronësisë Bashkisë Tiranë të pasurisë me emërtimin Teatri Kombëtar, përveç se është bërë në kundërshtim me kërkesat dhe procedurën ligjore, qëllimi në thellë të tij e ka të njëjtë me atë të deklaruar edhe në ligjin nr. 37 të vitit 2018 për vijimin e projektit të shëmbjes së teatrit, duke bërë të ketë drejt për drejt implikime pa pajtueshmërie me kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Kjo pa pajtueshmëri evidentohet lidhur me faktin se qëllimi i këtij akti bie ndesh me parimet kushtetuese të mbrojtjes së trashëgimisë dhe identitetit kulturor kombëtar të parashikuar në nenin 3 të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Këto vlera dhe parime kushtetuese kërkojnë që në një rend demokratik, shteti të ketë përgjegjësinë fillestare që të ruajë të gjitha ato asetet pasurisë së paluajtshme ose jo, të cilat lidhen, shfaqin apo mishrojnë trashëgiminë kulturore dhe historike të së shkuarës që bashkërisht formojnë ato që quhet identitet kulturor dhe shoqëror. Prandaj, në praktikat e një qeverisje demokratike dhe të përgjegjshme, përpjekjet për shkatrimin e këtyre pasurive materiale apo jo materiale konsiderohen si shprehje vullnetit të një pakice që për çdo arsye nuk ka legitimitet për të vendosur për çështje kaq madhore që paraqesin interes të lartë publik në nivel kombëtar. Referuar këtij arsyetimi kalimin në pronësi të Bashkisë Tiranë, një organ ky i pushtetit vendor, të godinave të teatrit kombëtar me qëllim të paracaktuar se këto godina do të prishen, përbën një cenim të drejtë për drejtë parimeve kushtetuese të mbrojtura nga neni 3 kushtetutës me pasojë dëmtimin e parikuperueshëm të identitetit dhe trashëgimisë son kombëtare.
Kompleksi godina e të teatrit kombëtar për 80 vite të funksionimit në dimensione të ndryshme ka krijuar kujtesën e tij dhe e bën atë padyshim përfaqësues të denjë të historisë kulturore, artistike, arsimore, sociale, albanologjike dhe politike të shtetit shqiptar, pra të trashëgimisë kombëtare, e cila në këtë këndvështrim është pronë e të gjithëve dhe pikërisht për këtë arsye gëzon mbrojtje të drejtpërdrejtë nga pushtetuta. Për këtë çështje, Qeveria Shqiptare dhe Bashkia Tiranë duhet të tregojnë për kushtimin e tyre për krijimin e mjediseve në dobi të aktorëve dhe të publikut, patjetër edhe duke synuar ndërtimin e godinave të reja funksionale bashkëkohore, por ikosisht pa dëmtuar as pak trashëgimin e krijuar ndër vite në kompleksin e godinave ekzistuese të teatrit kombëtar, pasi një humbje e tillë do të ishte përfundimisht e parikuperueshme në të ardhmen. Ekzistenca e këtyre godinave të kompleksit të teatrit kombëtar është pjesë e pandashme edhe trashëgimisë kulturore jo materiale, pasi në këtë hapësirë është prodhuar ndër vite art skenik, duke kultivuar për dekada vlerat më sublime të kulturës shqiptare në mbar hapësirën tonë që përbëjnë trashëgimi kulturore. Mbrojtja e kësaj trashëgimie kërkon që edhe mjediset në të cilat ajo është krijuar të forcohen, të jetësohen edhe më shumë, pasi janë të lidhura me kujtesën që lidhet me vendin ku ato janë krijuar, pra me godinat të cilat nëse prishen dhe nuk ekzistojnë më, përbëjnë një rrezik që kujtesa e veprimtarisë kulturore dhe artistike e lidhur me to gjithashtu të humbas. Ky është një argument tjetër që gjen mbështetje, jo vetëm në parashikimet e neneve të konventës mbi mbrojtjen e trashëgimisë kulturore jo materiale, por në pjesën hyrëse në preambulën e kësaj konvente, ku citohet se trashëgimia kulturore jo materiale dhe trashëgimia materiale kulturore dhe natyrore janë të ndërvarura nga njëra tjetra. Organizata Europa Nostra, e mbështetur nga Këshilli i Evropës dhe nga Parlamenti Evropian, e ka vlerësuar këtë godinë, duke kërkuar ndërprerjen e çdo veprimi të nga institucionet shqiptare. Ti kundërvihesh një mbështetje të Bashkimit Evropian që synon vetëm mbrojtjen e vlerave të trashëgimisë kulturore, është sinjali më i keq i bashkëpunimit dhe sjelljes ndaj vlerave për të cilat jemi përpjekur 30 vjet ti përqafojmë. Shqyrtimi i kërkesës nga gjykata kushtetuese mbi antikushtetueshmërinë e ligjit nr. 37/2018, edhe pse mundet që palët e interesuar në këtë gjykim të pretendojnë pushimin e efekte juridike të tij, sërish duhet të vijojë bashkërisht me shqyrtimin e kësaj kërkese për antikushtetueshmërinë e vendimit nr. 377 të datës 8 maj të Këshillit të Ministrave. Theksoj edhe një herë se nëse Teatri Kombëtar do të cënohej si godinë para vendimarrjes së gjykatës kushtetuese për çështjet e paraqitura nga Presidenti i Republikës, atëherë pasojat do të ishin të parikuperueshme. Kjo e bën domosdoshme që të vendoset pezullimi i çdo veprimtari apo akti që cënon godinat e Teatrit Kombëtar, pezullim ky që duhet të zgjasë derisa vendimi i gjykatës kushtetuese të marrë fuqi. Ndërkohë institucionet shtetërore duhet të përmbahen detyrimeve të sankcionuara në kushtetut dhe në të drejtën ndërkombëtare, zyrtarët e të gjitha niveleve duhet të ushtrojnë në mirëbesim, në mënyrë të arsyeshme, pushtetin që ju është dhënë, brenda qëllimit për të cilin ky pushtet u është akorduar, pa kaluar kufit e kompetencave të tilla, duke garantuar në çdo vendimarrje mbrojtje të mjaftueshme të parimeve, të drejtave dhe lirive të mbrojtura nga kushtetuta. Vetëm në këtë mënyrë mund të garantohet një shteti së drejtës që jep përparësi ligjshmërisë së praktikave qeverisë në çdo nivel, praktika këto që nuk lejojnë veprime autoritare të njashme në dëm të interesave publike dhe kombëtare. Everest Dite Radio Televizioni Ora, kam dy pyetje. Zoti President, e para lidhet me teatrin.